Çfarë maskarade kanë gjysmën e qeverisë në burr për korrupsion se kanë mbjedhur qytetarët dhe vetë janë jashtë, jo sepse janë të ndershëm, por sepse si ka ardhur radha akoma. Ne shikoni se si sillen. Ka tre arsye në përgjithësi pse ne kërkojmë të jemi qytetarë të ndershëm. Ajo që na ndalon nga të sjellurit keq, e para është turpi. Turpi nga vetja dhe turpi nga shoqëria. Por këta me sa duket nuk kanë turp. E dyta është na kemi frikë nga shteti dhe nga ligji, por me sa duket mendojnë që